I dyshuari për vrasjen e Shkëlzen Kastratit u la në masën e sigurisë arrest në Burg nga gjykata e Fierit. Elmir Tufa, 31 vjeç, u shpall në kërkim për ekzekutimin me breshëri të Shkëlzen Kastratit para ditën në një shkurti të vitit të kaluar në sheq të Fierit. Viktima në momentin e atentatit po lëvizte me makinën e tij tip Benz, teksa u qëllua me breshëri plumbash nga një tjetër automjet në lëvizje. Shkak për vrasjen dyshohet se ishte hakmarrja, pasi Shkëlzen Kastrati ishte një person me precedent penal. Ndërkohë, më herët është arrestuar edhe Albert Zaja, i akuzuar për vrasjen, ndërsa vjojnë të jenë në kërkim Elson Gjeucuka dhe Silvio Cara.